7 banorë të izoluar nga dëbora ngjisin malin në këmbë për tek familjarët. 7 banorë të Dukagjinit kanë vendosur që të sfidojnë borën, ngritat e ndoshta edhe shumë se kaq. Ata janë nisur në këmbë drejt Dukagjinit në një udhëtim të rrezikshëm, këtë e kanë ndërmarrë për të shkuar në ndihmë familjeve të tyre që janë prej ditësh të izoluara. Banorët do të duhet të ecin të paktën 20 orë në këmbë duke hequr momentet kur mund të jenë ndaluar për të pushuar si e vetme mundësi për të shkuar te familjet e tyre. Rruga në malin e Shoshit është e bllokuar në Dukagjin për shkak të trashësisë së borës. Edhe ana tjetër e rrugës në qafë Thore që lidh Shkodrën me Dukagjinin është e bllokuar. Kështu duke mos pasur rrugë tjetër për t'i dërguar ilaçe dhe ushqim familjeve, kanë vendosur që të udhëtojnë në këmbë duke mos marr parasysh rrezikun serioz si shkak i ngricës dhe borës. Një prej tyre, Bardhok Nika, rrëfen arsye te këtij udhëtimi që kanë marrë përsipër, ndërsa ka një apel të fortë për të gjitha strukturat shtetërore, të cilat nuk janë pranë banorëve në këto ditë vështira për ta. Ne jemi një grup prej 7 personash që jemi nisur drejt njësisë shal në këmbë. Fillimisht kemi ecur rreth 14 orë në malin e Shoshit. Një natë kemi fjetur aty sepse nuk arritëm që të shkojmë në kohën që e menduam dhe jemi nisur gjatë sejntes dje. Sërish për të ecur dhe për disa orë të tjera. Kemi 3 ditë që jemi duke ecur në mes të borës. Natyrshëm që ky rrugtim për ne është i rrezikshëm, por nuk kemi rrugë tjetër. Është edhe më e vështirë se mendohet sepse kemi dhe disa gjëra me vete që po i mbajmë në shpinë. Kemi familjet në Dukagjin dhe ata janë të izoluar, kanë nevojë për ushqime dhe ilaçe. Ndodhen në kushte të vështira sepse nuk kanë asnjë lloj ndihme, shprehet Nika. Ashtu si familjet e këtyre 7 personave që kanë ndërmarrë këtë udhtim të rrezikshëm, duke ecur në këmbë, ndodhen edhe të gjithë banorët e tjerë të izoluar nga bora si shkak i bllokimit të rrugës në të dy anët e saj. Vetëm pak ditë më parë, forcat ajrore ndërhyjnë me helikopter për të shpëtuar 8 mësues që ishin bllokuar prej disa ditësh në Dukagjin. Bashkë me mësuesit, helikopteri transportoi dhe disa persona të tjerë që kishin nevojë për ndihmë mjekësore. Foshnja e djegur transportohet me helikopter për në Tiranë. Një foshnjë është transportuar me helikopter nga fshati Thethi, njësisë Shal në Dukagjin, pasi ka pasur temperaturë të lartë. 5 ditë më parë është djegur në fytyrë në një sobë me dru dhe tashmë si shkak i plagëve ka pasur temperaturë të lartë dhe në këtë mënyrë është dashur transportimi me helikopter drejt Tiranës për të marrë mjekim të specializuar. Mësohet se foshnja 18 muajshe gjendet e shtruar në repartin e kirurgjisë plastike në qendrën spitalore universitare Nën Tereza ku po merr trajtimin e nevojshëm mjekësor. Po ashtu, 2 ditë më parë, një 79 vjeçar nga Lepusha e Malsisë së Madhe, Dot Peposhi, u transportua me helikopter drejt Spitalit Rajonal të Shkodrës për shkak të dhimbjeve të forta.